Bimët i apin zonës një jetë dhe bukuri shtesë. Por për derisa disa njerës ka ngishtrin magjik kur bëhet fjalë për të kujdesur për gjelbrimin, të tjerët ka ndjenjen se është e mjaftueshme të shikojnë bimët, pasi përtojnë të përkujdesen për to. Bima me të cilën nuk duhet të shqetësojni për gjërat të tila, është dzamja. Si pas Feng Shui, ajo sjell lumturi dhe para në shtëpi, dhe përparësia e saj e madhe është fakti se ajo mirë mbahet lehtë. Për të mos humbur asgjë, abonohu në kanalin 5 minuta Shqip. Kjo bim në gjelbrim të përhershëm ka origjin nga Afrika dhe për shkak të pamjes interesante dhe mirëmbajtjes së lehtë, është shumë popullore në rregullimin e shtëpive. Ajo rritet deri në 1 metër në lartësi dhe ka shumë degme gjethe jeshile, me shkëlqim të bundëve të fortë. Ajo që ju duhet të bëni është të siguroheni që ajo të mos qëndrojë direkt në diell dhe temperatura ku ajo ndodhet të mos jetë nën 15 gradë Celsius. Temperatura optimale për këtë lloj bime është 18 deri në 24 gradë. Ajo duhet të ujitur një herë në muaj ose më rrallë. Mos e deproni me ujitje pasi fillon të kalbet.